Që një ditë të muajit maj, me pak diell e dashur, më duket se qenke trashë. Dhe zërin tënd nxirrej nga levozhga, zhvishej nga ngrohtësia e tyre, zhvishej nga mrishtësia dhe mbështille, mbështille në fije hekuri, shndërroje atë në shigjetë, në plumb, në bombë. Mëso të zemrohesh. E deri në frymën e fundit të shpirtit ruan çdo mbresë të shndërruar në një histori dhune. Hisja jem histori, kurrfare, mbrojtje teme, s'kam çka me thonë. Kroi fshatit tonë, ujë i kullur. Nëse je një vajzë e mirë dhe të pëlqen t'i shkelësh të gjitha rregullat, bëhu edhe ti një vajzë rebele. Duajini të veshuna, se të zveshuna tana janë të mira. Jemi lodhur nga kjo fjalë që ju e keni shenjtëruar për interesin dhe për egoizmin tuaj. Aman kam një pa. Për të kërkuar diell që ta mbash në sy, e këngë që ti lehtë mund t'i këndosh. E prap durt njëni tjetrit ja puthshim pa nalë. Si atëherë. I kam shkru 1000 poezi para syve tu që lotonin, për shuplakën e dorës tande që kur s'mle ta fshi lotin, do të shkruaj edhe 1000 të tjera. Frikën ta groposësh, hije t'i pranosh, ta zgjidhësh lakun dhe përsëri të fluturosh. Edhe nëse kullon gjak, gjinin s'bën me ja ndal. Se nonat s'janë si ti, janë ma të forta. Ho avuto anch'io la mia Palestina. Le mura del manicomio erano le mura di Gerico. E as vetmia më nuk e shpëton. Nanën e padukshme, qytete që zbrazën, e shpit nuk e strehojnë më njeriun. Ndërsa nën za, përshpëritin refrenin e Amyt, "You always hurt the one you love." I paepur, luftoj dhe kthehem me sytë këputur së lodhuri, sa herë që shikoj tokën që nuk ndryshon. Mos e humb veten, mos e humb shpresën, mos e humb drejtimin. Qëndro gjallë me mish e me shpirt. Nuk e di qa ka në zemër me thonë ata si Lule je lule ke emër, lumi unë për ty. Jeta ka më të mbajt mend tana dhimbjet, një për një. E hera herës ka më t'i mbështet mbi komodin të dielën në mëngjes si ilaçet kundër harresës. Sepse dheu do të më mbuloj vetëm eshtrat, ndërsa grimcat e shpirtit tim do të jenë gjithmonë diku, kudo, por diku gjithsesi. Edhe nëse më ngushtohet shpirti, e fryma më nxinet mu, në dashurinë e jetës, gjithmonë kam e besu. E vërteta qëndron se i kam 21 vjet, por unë di të shkruaj edhe do të bëhem poet. S'do të mund të qesh si flladi pranverës, të vdes nga gëzimi do të mundem. Nën gush du me të puth. Aty du me pushu synin e pafjetën, faqen e papërkdhelun. Më thonin që vajzat lindin në shtëpi të huaj për me vdekë në shtëpinë e vet. Ka vetëm diçka që nuk duhet ta çosh dëm nga jeta. Dhe ajo është Durim. Vetë jeta.